Libianët votojnë me shpresën për t'i dhënë fund anarkisë që ka mbërthyer vendin që prej përmbysjes së regjimit të Gaddafit në 2011-ën. Qytetarët votojnë për parlamentin prej 200 vendesh. Kombet e Bashkuara e kanë përshkruar zgjedhjet si një hap i rëndësishëm në tranzicionin e Libisë drejt një qeverisje të qëndrueshme demokratike. Zgjedhjet janë thirrur një muaj më herët pas pretendimeve të qeverisë një generali vetëshpallur po organizon grush shteti. Gjenerali Khalifa Haftar ka hedhur poshtë akuzat, por ka nisur një ofensivë ushtarake kundër militantëve islamik.